ti? Mirë, Ermal. Pas pushimeve, po mirë. A mund të bëhem unë sinqert, pyetja që i bëra Gertës ishte si të dukemi ne tani, jemi normal, jemi në një vend pas një ratisje shumë të bukur, ti kishe një fluturim në disa lokacione, apo? E vërtet, e vërtet. Fillimisht e fillova nga Tirana në Dubai, udhëtimi zgjaste rreth 5 orë, më pas qëndruam tranzit 12 orë në Dubai, ndërkohë që ne morëm një hotel dhe fjetëm në Dubai, në aeroport, dhe më pas u nisëm për Zanzibar. Ishte një nga gjërat që doje patjetër, Gerta, kishe kohë që diskutoje, që do të shkoj, shumë njërës mendojnë që atje nuk ka tampona, nuk ka teste, nisi pak nga kjo, se për shkak të situatës, pushimet tona tani janë kondicionuar nga vaksina apo tamponi. E nisim nga kjo, kishe diçka të detyrueshme ose jo, apo janë thjesht legjenda urbane që s'bëhet asgjë, ti ke bërë tamponin non-stop? E di që në Tanzani kishte sistem online për tamponin, gjë që unë nuk e besoja, duke parë gjithë atë varfëri atje. Ato kishin sistem online, ti prenotoje doktorin, doktori vinte në hotel dhe bëje tamponin, pasaj që ishte detyrueshëm sepse Tanzania atje ishte zonë kuqe. Dhe duhet patjetër ta bëje tamponin, por dhe në kthim në Dubai, që ne qëndruam dy net, tre dit, atje, tre net dhe dy dit, ishte një të merë, atje sa më bërje në aeroport, tamponin dhe je i lirë të vazhdosh, të veni dhe një pull në pashaport që ti ke kryer tamponin, dhe je i lirë të vizitosh Dubajnë letësish pastaj. Është bërë pak me një shije ndryshe, ti ke ulltuar dhe vitet e tjera edhe para pandemis, i ka ndryshua pa konceptin e ultime, vënd të pash në Dubaj të ishe me maske, dhe erë pasër e shkurëshim në Instagram, dhe toja Gerta me maske në stop. Ka humur pak në zeti pushimeve, apo thua që dikush e gjena të shpirtin aventurës? Do shta dëshira ka që madhe për të pushuar, duke qënë që kemi qënë të izoluar, nuk më intereson të farë që mbani maskën. Në fillim më duke e çuditshme se këtu në tani nuk po e mbajmë maskën. Dhe thoja o bobo, ndonjëherë harroja, por pastaj u bë pjesë e imja dhe ecja bashkë me maskën. Do duhet një guxim prej një pushuese të çmendur, sepse po më thuaj që Zanzibar ishte zonë kuqe, e merr përsipër rizikun që po shkon në një zonë të kuqe. Apo janë kontrollet mjekësore që ti bën e pasere dhe ishin kontrollet mjekësore, në bëm rreth 4 tampona për atë udhëtim, ndërkohë që këtu në Tiranë, kur ishim të izoluar, kur mendonim që kam Covid, ndoshta s'kam, po ja na shkaloi tamponin. Ndërkohë për të udhëtuar, kemi bërë 4 tampona vetëm për të realizuar atë udhëtim. Në thuaj të vërtetën, patë një sekond me rak që Ermal do më dali tamponi pozitiv dhe unë do mbas gjithë rezervimet, fluturimet, është bërë një mangë tani. E pata një merak të tilë, po më shumë mendoja, kur vizitoja të vëndin atje, thoja në qofë se nuk e ka marrë Covidin këtu për erë të dytë, zdo e marrë më kur Covidin Delta, të është quajturën. Mirë, po ne do e nisim tani pak me versionin në rritë. Nuk keni parë, asgjë, ishte thjesht një lezet e pushimeve, tani shumë njërës, unë jam i bindu, kam parë edhe question të thonë, sa roba ndrone, sa kurohesh, është tani një punë për Gertën? Realisht është një punë, do me thonë në qofë se ka ditë ka që të vjedhë. Dhe sa pushime bëti në këto pushime, se mua më duket, kur pash video të sot, ta thashe në backstage, që partnerit për shëmbull i është nëzirë jeta, duke bërë operatori non-stop, edhe më duket si kur cënohen pak ato pushimet me një blogere, jeni ju mangët për partnerët apo mishë nëse janë me ju? Mangët nuk e di, di që mësohen dhe kjo është pak për e sigurt, po që në qëfëse ka diçka që kjo puna e blogeres të vjetë, dhe shë e kënejësia e të pushuarit pa e vrarë mëndjen për asë një gjë. Realisht e bëjmë dhe atë, po që normalisht kemi ato momentit që pambaruar video dhe pambaruar fotot nuk ka pushim. Kjo është diçka që mua mjep kënejësia. I për një test në Tiran me partnerin se si a i gjiron, se si a i fotografon, ka shansë që të njësi një luft edhe në cepin e botës nësa i nuk bën këndin mira. Se ti me ndonë që nuk ka njësur lufta dhe nuk ka plasur lufta të majtë Afrikës. Ndodh, zihemi këtë, ndoshta
është sherri jon më I madh që bëjmë dhe unë mendoj që ai s'do të ma bëj, jo që s'di ta bëj në një moment, ëh, se dhe lodhesh, vapa të gjitha gjërat atje. Po që zihemi, pajtohemi prapë, se më duaj që të më bëjë një foto tjetër më vonë. Smer, çfarë dashuri egoiste apo shaka. Unë mendoj që ti e konfirmon dashurinë e ti me faktin që ai është një operator pothuajse drejt maksimale, se video të ishin të xhiruara mirë. Sa veshje merti nga Tirana, sa valigje merë një blogere nga Tirana, sa mera ka që të bëj për shumë në një ditë të caktuar disa foto, më shpjego pak agendë, le të themi kështu profesionale në këtë kuadrë për ta reklamuar në Instagramin tëndë. E rëndësishme është dhe për këtë gjë, I dashurim penalizohet, sepse ka vetëm një pjesë shumë të vogël të dy valizet e mëdha që janë, kupton? Kështu që veshjet e mia janë pa fund, me fundja kjo është puna ime në fund të ditës, edhe unë e shijoj këtë gjë që bëj. Ndrohem pa fund gjatë ditës, në që lëdhe diçka që dhomën e kishim pak larg dhe po të më shikoje mua me fustan gjatë gjithë kohës, ato më shifshin gjithë kështu, atë kjo s'është mirë me veten e vet, sepse gjatë gjithë kohës isha duke u ndruar. Ka dhe momente që pushojmë, mos ta bëjmë kaq të madhe, por që gjatë kohës ndrohet. Fizike merr puna e Gertës. Pra, ka një shumatore se sa në një ditë të zakonshme në një cep të botës Gerta është redikuar për videot, ribëhen, montohen, ribëhen, publikohen. Video ka dhe një gjë të keqe që të merr kohë në momentin që ti xhiron, po të merr kohë në momentin që ti monton. Pra, në momentin që ti e bën, je shumë e lumtur, pastaj je gjithkohon këtu me telefon. I monton si në koreale aty apo ti lë kur vjen në Tiranë apo kur bën. Unë I montoj në koreale. Dua që ndjekësit e mi të më shikojnë atë moment se çfarë un krijoj. Nuk dua domethënë që ta le për më pas të shijoj të kënaqem vetë dhe më pas të fillojmë të postojmë gjërat. Si ka qenë dua që në koreale. Si shikon impression, më jep një kuriozitet si janë në këto raste kuriozitetin e njerëzve. Ditë them, ata që nuk të ndjekin më shumë, ata që së bëjnë follow këto hilet e famshme të Instagram. E vërtet. Ditë them që u bëra si agjenci turistike dhe njerëzit më shkruanin pafund. Edhe unë në një moment isha, kjo paketë është në ofertë. Kushton kaq? Çfarë të shkruanin më shumë? Më thuaj pak. Nuk e dija që njerëzit shpenzimet, financa ishte më rakun. Financa ishte e para, por dhe për vendin. Nuk e dija që shqiptarët kishin kaq shumë dëshirë për këto vende ekzotike. Mendoja që ishin më shumë të tipit Turqi, të qëndrojmë sa më qet. Nuk e mendoja që shqiptarët ishin kaq aventurier, por që realisht më kanë shkruar pafund dhe kjo më ka surprizuar. Më kanë me rakun e vaksinës, më faqet në ndërpres edhe unë kisha pyetje, e hoqëm. Pra, vaksinohesh nuk është një free place, pra ti thesh zonë kuqe, bën her pas here testa. Mund t'i japim një shumatore, sigurisht nëse ti do të bësh pushime luksi, apo të shtosh diçka është qasja e Gertës apo Ermalit, po një shumatore normale, sa mund të shkoj si ultim? Unë mendoj që nuk është pushim luksi, galaksia, është thjesht largësia që ty të bën që të shpenzosh pak më shumë se në vendet e tjera, se realisht nuk ishte një pushim luksi. Hoteli ishte një hotel normal, nuk ishte ndonjë luks të tepruar, ishte me ato tipike të vendit aty, po që nuk qëndë një luks të pruar, thjesht vendi largët, bileta, ato kushtojnë paka shumë, dhe që ndrimi atje, deri diku këto tripet, varet sa tripet do t'i të organizosh dhe sa vende do t'i të shikosh, po që kjo është ajo që shpenzon, po jo që ka në një luks të rëzakonqë. Ka disa gabime që ti I mësove, po tani nëse do të shkoje për njerë të dytë, I kete qarta, disa truke që mëson gjatë rrugës, ndoshta për akomodimin, hotelin, ushqimet, pijet. Ka disa gjëra që është mirë të dim para se të nisim. Patjetër, po ka edhe diçka, duke qenë që pritshmëritë mia ishin shumë të ulta, se kur për ushqimin, mendoja që si do ambientohem me ushqimin e tyre. Mendoja që mund të kisha insekte nëpër dhomë, mendoja që mund të ishte ndonjë gjë e frikshme para se të shkosh atje. Stereotip që në fakt në këto vende kushtet janë minimale. Si është e vërteta? Jo, nuk janë fare minimale. Domethënë atje ishte një shërbim evropian. Përveç problemit me ujin, që kisha probleme me ujin, duke qenë që nuk ishte fare shije, është e çuditshme se uji nuk ka shije, po atje nuk ishte një shije shumë të çuditshme. Ushqimet ishin europiane, shërbimi ishte europian, ato e shikonin turistin si një mbret dhe na trajtonin si të tillë, kështu që u kënaqën. E prekin pak të se në Shqipëri diskutohet gjithmonë, ka një mikpritje profesionale, korrekte. Në perfekcion, ato ishin njerëz të lumtur. Ato në çdo mëngjes, sikur të takoje 10 punonjës të ndryshëm, ishin xhambo, hakuna matata, ishin të lumtur dhe asnjëherë nuk të shihnin vrëngër, siç mund të shikojnë shqiptarët këtu. Ishin të lumtur, ishin njerëz të lumtur dhe na bënin dhe ne të ndiheshim të lumtur. E kishin apërin që ti je një çik e Shqipërisë, kur I thoja I'm from Albania, më thuaj pak me impresion. Disa po, disa duhet t'ia shpjegoje near to Italy, Greece. Gjithmonë. Itali, Greqi, se ndryshe tha, nuk do merremi vesh. Disa po, disa po. Tani Ermal, po na e shtoni dozën e kuriozitetit, a mund të shohim disa gjëra? Patjetër që mund të shohim, se kot nuk e çuam gocën atje me lektesaja urës, kur jam çuar unë. Kemi insertin e parë,
që mos gaboj unë, ka të bëj me mbërritjen atje. Atëherë, këtu sapo mbërritëm në aeroportin e Zanzibar. Ishte dhe një shaka që unë bëra kur u ktheva, kisha harruar të blej ca gjëra dhe thash, s'ka gjë si e marr të duty free-a e Zanzibarit. Po çfarë duty free ka Zanzibari? Gjithsesi ishte një market i vogël atë. Ishte fantastike, ma kalo pak full screen. Dikush me emrin e Gertës. Po shkoja në montazh. Po shkoja në montazh. Fakti që nuk qyteti është i thjeshtë, nuk ka ndonjë luks apo festa e tyre. Jo, jetoni në kushtet minimale, realisht siç mund edhe ta shikojmë. Unë e prisja diçka të tillë, për diçka të tillë vajt atje, për të parë një kulturë tjetër, për të parë një botë nga ajo që ne nuk kemi mësuar ta shikojmë. Tu besoj jeni me transportin drejt Po, kishim transportin, transfertën që na dërgonte në hotel. Dhe na shpjegonte pak. Stili jetesës është ky pra, ë? Stili jetesës është Po gjithçka në këtë nivel, ato nuk jetonin nëpër, nuk kishte pallate atje. Ato jetonin nëpër vende shumë të vogla që kishin organizuar vetë, si tip magazinash, ndoshta mund të them. Pra, ato gatuan. Po, më parajsa është hapësira ujore për gjithë vajzat që presin namin me resorte me lukse, jo, ta harrojnë. Jo, jo. Mund të ketë edhe resorte shumë lukse, jo? Ne kur shkonim në resorte, harronim këtë pjesën e varfërisë që ishte në qendër ose në qytet. Pra, është një vend i kontrasteve të mëdha, me thënë të drejtën, mes varfërisë ekstreme edhe pushimeve të europianëve dhe jo vetëm. Shkojmë në tjetër video me Gertën, kam përshtypjen që jemi në qytet. Kjo është një aratisje pastaj. Kjo është vajza e Instagramit. Ma kaloni po ashtu fus se ka plane shumë të bukura dhe Gerta mikrofon në shtapur. Tu ishim në Stone Town, ishte qyteti më i vjetër atje në Zanzibar. Dhe aty realisht kuptoj se si jetojnë këta njerëz. Aty realisht kuptoje ku e bëjnë pazarin, çfarë blejnë, si jetojnë, si punojnë dhe diçka që vlen për t'u theksuar. Atje ishin pothuajse të gjithë të vetë punësuar, duke qenë që nuk kishte punë, nuk kishte kush i punësonte, dhe ata realisht ishin të vetë punësuar. Shistin fruta, pikturonin, këtu jemi të madhi. Ajo muze, e? Po. Të shohë e pasere, rikëtemi edhe split në shanë, dërson të shohë e pasere që ke një komunikim me njërësit atje, në të gjdo apsira ta janë mikëpritës, O, zdo sa mikëpritës që janë, nuk ta shpegoj do të sa mikëpritës që janë. Pazare, pa shumë, kishte shumë pazare. Qëfar të meri ishte kur futëm atje vrënda. Aty ishte pikërisht ajo që të thasht, në qofë se mua nuk më zë Covid-i këtu. Krijoje pak kjo gjendja e situatës, Gerta, pak me rak, apo? Krijoje pak me rak, por operatorët që ne kishim me vete na shpjegoi diçka. Muret ishin aq të vjetra, çdo gjë ishte vjetër. Janë të gjitha me kamera. Dhe na e shpjegonte guida që kishim me vete dhe thoshte që këtu ti ndodhi diçka turistit, bëhet një problem shumë i madh në qeveri. Duke qenë që ne mbahemi nga turistat, ju na e sjellni ato të ardhura. Dhe nëse ndodh një vjedhje apo diçka, ndodh masakër. Ke kaluar tek tema tjetër shumë e diskutuar, duke qenë se është një vend i kontrasteve, i varfërisë edhe një mirëqenie të diskutueshme për pjesën e popullsisë. Njerëzit thonë që atje mund të ketë abuzime në rrugë, security është në nivele minimale, mund të ketë vjedhje, asnjë nga këto gjërat nuk vjedhje gjëra. Asnjë nga këto gjërat, madje unë më shumë ndjeva këtë stres kur kam qenë në Egjipt, që lëviznim me security që ishte e pajisur me armë, sesa në Zanzibar. Në Zanzibar të shikonin sikur ti ishe mbret dhe kjo ishte shumë e çuditshme. Donin të shisin dhe të bënin ato diskutimet me ty që ti bie diçka, po që nuk ndjeje frikën. Jo të sigurt. Absolutisht, ndoshta kjo ndodhi edhe që kishim operatorin me vete, po ti ishim vetëm, ndoshta përbrenda do e ndjenim atë frikën, por që jo, nuk e ndjem. Në pazar për shembull ishin ata njerëz që bënin hile, ti duhet të negocioje për orienti apo diçka që bie. Dhe unë jam katastrof. Mua po të më thuash 15 dollar, oh, faleminderit, e marr dhe iki. Ndërkohë që po të çuar në turqi, të rrip kanë ata për shkime, se nisin me 20 dhe përfundojnë me 2 dollar. Po, e vërtet, ndërkohë që 15 dollar për ato mund të ishte too much, okay? Ndërkohë që unë nuk bëja pazar në këtë, vinte partneri im që thoshte this is for 5 dollar. Negocioni, negocioni, negocioni dhe më vinte keq, thoja me veten time, si ka mundsi jam kaq e paf për të bërë pazar, po bëje pazar. Ata thoni në fund të ditës që nëse ti mua nuk ma blon këtë produkt, unë nuk kam me çfarë ushqej familjen time. Kështu që ndonjëherë jepnim dhe më shumë, thjesht për të ndjerë edhe më mirë me veten tonë atje.
Më the edhe pak detajin që ata bëjnë punë vetjake, pra nuk janë të punësuar, bëjnë gjëra artizanale, spikatë në gjë të bukur, more diçka, ndonjë objekt pa cilë, sa nuk e di sa ato punonin në varset me guacka, ato punonin tipiket e tyre, dhe më thëmë punonin dhe në plak shkruanin emrin të ndetë partnerit, ose çfarë të duash ti me Zanzibar, tipiket e vëndit turistik që ishin atje. Kemi një tjetër moment, po, do të aratisemi prapore, është një nga videot që mua më përqeu shumë, ku Gerta është në kontakt drejt për drejt me gjitha specjet e mundshme atje, kështu që e shojmë pak në ekran tani takimin me kafshët e një vendi eksotik. E shojmë. Dhe këtu është një krokodil. A mund ta mendosh që kjo goca këtu ka dëshirë të bëj? Oh, këtë jemi me breshën, kjo breshka ishte 100 vjetë. Ishte një kopë zoologjik, apo... Nuk ishte kopë zoologjik, ishte si një gjungël e krijuar nga banorët vetë, që ti mund të shëtisje dhe mund të shikoje kafshët ndryshme. Këtu vazhdojmë temit, shikojmë krokodilin, edhe unë që i thoja, can I jump, if you jump? Me të regu që jeshtë tare, pra. So, in the world, there's different steps. E shok që erë pasire, ata të... O, shiko se kjo është shumë interesante. Ky struci, dhe me thëmë, mund të shëtiste nga momentin moment, pa të lajmëruar njëri që do vi një strucë mbrapa teje. Po të qukiste kështu, apo jo? Po që unë i shkoja mbrapa dhe i bëja video. Juri është jam e punë botë. Kam, baby, kam. Jo, unë kuptova që ti nuk je falë e plikat sake. Farë, unë i dua shumë kafshët, realisht. Dhe tani që i shkoja më duket si kur jam atje, se të doja t'isha edhe njerë në atë habitatin e tyre. Fantastike farë. Që ke gjitha ndi! O, zotë, kalojmë pak fukë, tu jemi me të tjerë miqë. Që thonë që shkjo vajza nga Shqipëria që në ka ardhë për vizitore? Shdonë kjo këtu, a, sa qep. Besoj majmun kishte pa fundë, dhe? U shqeshin me mango, edhe unë që nuk duat ja japo, të shqishte edhe një kokë fort kjo majmuni. Ma mori mangon. Edhe ja, janë sërisht vëndasit të cilët i pa shumë... Shumë të respektu shumë. O, kjo shumë interesante. E pusim pak fundë dhe ti më të tregon, po? Këtu ishte një lagun që duhet të nëtoje me breshkat, në qofë se kështë dështiro se dhe mund të shikoje, po unë nuk qëndrova panotua me breshkat, në fillim kisha pak frikë, ato ishin vegetariane, ushqeshin me salat, po që në një pizkim të bëjnë në herë pasere, sa përshenjë, ta kisha të kujtim. Kanë kosto shtes, Gerta? Po, të gjithë këto tripet ishin me kosto shtes. Mund të dhemi në qëfar vlere? Për atë bukurdi që ishte, nuk ishin aq të shtrenjta. Sot ma thua shfarë? Nuk ishin aq të shtrenjta për atë ndjesi që ti meri atje. Shiko pak unë duke natuar me breshka. Nuk do të flasi fare me shqipa e Ermal Peçi, mos më nga cmo. Por lundrimi aty duket një eksperiencë fantastike. Dhe me thënë, qëfse shko në Zanzibar dhe nuk bën këtë loj aktivitetesh, nuk quhet për mua që ke vajtur në Zanzibar. Pa varsir se deti rërë aty ishë mrekulli. Takimi pastaj me... Me këtë vajzën e voqë këtë ishte një dashuri më vete. Okej, këtu ishim në një tip gjungle që testuam dhe provuam të gjithë frutat egzotike që ishin atje. Ishte e cuditshme se si vanilja ishte një bim. Unë i dalova gjithë ato frutat që ishin atje, gjithë bimët. Është vendi frutave egzotike, e? Po, këtu përdore në lashtësi këtë frut për të lyre buzët për vajzat, ose për të bërë dhe një shenjë për mneshkujt në batë. Nësaj, ku jemi Hakuna Matata. Hakuna Matata, po marri marri në kokosit. Pra, duar një arë kokosi ekskluzive për Gertën dhe ja, zotria, që gjitet në sekundë. Qëtë e Gerta sa e lumëtur? Po, po, ti e dua dhe pikë. Po mund t'isht e Gerta ka që lumëtur në tërqi për shëmbuja. Në fakt, duke që është një ultim aventure me emocione të ja zakonëshme. Jambo! Jemi prap tek, pasaj tek frutat. Jemi po tek frutat, për i provonim. Kam provuar frut pasionin më të mirë që kam shijuar ndo një herë atje. Realisht, dhe ananasin, dhe mango, si ku kishtë një shije tjetër. Kjo është një banane e vogël që kishtë komplet një shije jo si bananja jo. Kjo është një frut që nuk e mbaj mend, po vinte në form limoni. Shumë e shijshme,
Shumë e shijshme. Çna bëre, po si jemi këtu bëjmë emision dhe ne flasim për këto pushime që besoj do të mbesin gjatë në mendje, ëh? Gjatë do mbesin në memorien time. Kur hapja sy të mëngjes dhe shikoja peizazhin, ishte si një pikturë, si një fotografi Instagramin që themi, mos është bukur në foto, se live nuk është që realisht ishte si një fotografi, si një pikturë dhe natyra bën mrekullira. Ndonjëherë këto gjërat që nuk preken nga dora e njerëzit janë më të bukura realisht. Sa ka ndikuar pozicionin që ke në Instagram të këto pushime, arrin të gjesh një mesatare mes relaksit personal dhe punës për të rikthyer sërish tek diskutimi që gjithçka bëhet një presion për një duhet kesh një staf më vetë, një operator, një montazhier, ndoshta e bën vetë, jam i bindur që të tjerë pasojë ndjek vetë. Si është kjo ta ndash mes punës edhe qefit? Ma vjedh pak atë komoditetin që ti mund të rish shtrirë pa e vrarë mendën për asnjë gjë. Por që kënaqësia që më jep dhe lumturia që më jep kur unë realizoj atë gjën që unë kam në mendje, nuk e di, është prandaj e bëj këtë punë se e dua në fund ditës. Ka diçka që e pe me skepticizëm? Se deri tani kemi numëruar gjëra fantastike që më ke thënë Ermal, kanë dalë për tepër çmërive të mia. Vërtet. Ka diçka që çdoj në këto pushime? E vetë një gjë që të doj, mund të thoja që mikpritja e tyre, ndoshta ndonjëherë mund të ishte më shumë... Të vinte në pozit, ndonjëherë? Të vinte në pozit gjë gjithë kohë, sepse ato donin të vinin të uleshin dhe të bënin biseda me ty, ndërkohë që ti do të relaksohesh atë moment që nuk je duke bërë foto, dhe të fillonin të regonin një histori, ndonjë që ti të blije diçka me pa tjetër, ndonjëherë kjo gjëja më bënte të ndihesha pak në siklet, por që me tipin tim pastaj sistemoheshin gjëra. Krahasuar me Dubajin, ti e përdore Dubajin për tranzit. Përdora për tranzit, qëndruam dhe 2 ditë në Dubaj. Një pas realitet Dubajin komplet tjetër. Dubajin është të merë, ne diskutuam të shqiptarave, po ka shumë njerëz se akoma shkojnë në Dubaj. Bër një paralele, mendon që është një shpenzim kot krahasuar me Zanzibar, do të sugjeroje njerëzit të arratiseshin këtë krahasimin mes tyre, si e shikon? E kam thënë vajt nga karakteri njeriu, të unë do arratisë isha pa funë në Zanzibar, Dubai ndoshta më jepte pak ankth si vënd, jo për faktin që ishte va, për luksi e egzageruar që ishte atje në Dubai, do me thënë që në mëgjes që të zgjoheshe, në pafshim para. Mendojmë në fakt që gocat e Instagramit që ne mendojmë se nuk duat pare gjykoj, të mësuara me luksin apo me njetë vanitoze, nuk do të mësoshin aqkollaj me Zanzibar, me thjeshtësin, me ato tregjet, ka një çedim. Kam përshtypjen që vajzat pa e parëgjykuar do i pëlqente shumë Zanzibari për të parë atë rrën e bardhë dhe ujin kristal, por që dëshironin të shkonin në Dubai, atje ishte diçka më komode, që ti mund vishesh e shumë bukur, të dilje të darkoje, të pije një gotë. Prandaj ka dhe më shumë turista Dubai, mendoj se Zanzibari. Kam një koment që të mërziti pak apo të duki çuditshëm, apo pyetja më e çuditshme që të bën Dixit e tu në këtë kohë në atë bumin e pyetjeve se pash kishte pafund question, kishte diçka që të erdi me habi apo surprizove? Jo me habi, unë e dija çfarë do më thonin kur vajta në Dubai, që ne në Dubai në këtë kohë është shumë vap. Hello, e di që është shumë vap, thjesht unë e përdora në favorin tim për të pushuar pak dhe mos për mos të bërë 12 orë udhtim nga Zanzibari në Tiranë. Do shkoje prapë? Shumë, do ta bëja sërish. Pra nuk je nga ato njerëzit Gerta që e provon veç një herë dhe nuk rikthehesh? Faktikisht, ëndra ime është të shkoj në safari, të jetoj atje 4 ditë me kafshët, ipi xhipi dhe të shikoj luanin. Të jetoj atje hapësir, jo. Të jetoj atje 4 ditë me kafshët, të shikoj luanin, ti them unë jam luanesha horoskopit, përshëndetje, si jeni? Dhe ti shikoj kafshët në habitatin e tyre, ndoshta kjo do jetë në listën time në të ardhmen për të parë kafshët në habitatin e tyre. Rezumen nuk ma the, pra mbyllim këtë udhtim në Zanzibar me një buxhet sa plus minus personal? Kushtonte, po do themi fjalën që kushtonte. Ta thash dhe njëherë, vaj çfarë do të bësh, por që bileta deri atje kushtonte dhe hotelet kushtonin, dua të cilësoj diçka, nëse shkoni të pushoni në Zanzibar, duhet patjetër që hotelin ta merrni gjithçka të përfshirë për ndryshe, e vërtet, për ndryshe pastaj do të kesh shpenzime ekstra. Do kesh më shpenzime. Je më shumë për rezervime hoteli, ja beson një agjencie në Tiranë apo personalisht ti e ndjek vetë me Booking? Për Zanzibar ja besova një agjencie në Tiranë, duke patur këto ide të parë se të shkoja, por nëse sugjeron edhe Booking në ultimet e tua? Po, pa tjetër, çdo gjë unë e bëj me Booking, edhe çdo gjë që më ka sugjeruar agjencia, unë e kam parë në Booking, e kam studiuar vetë, po në qëfëse... Shqipon review, pa fund, qëfëse sot do thoja për Zanzibar, do thoja me Booking. Unë them tani të ikësh me vrapë se në hoqë që mëndjen do të duhet në mënyrë populore, të falenderoj shumë që ishe në program dhe që ndave këto copëzas.
Jemi rikthyer drejt për drejt, jemi në ABC e pasdites në pjesën e fundit të programit, në atë që ju e keni shumë qef me patjetër edhe për shkak se shpërbleni në Equos Resort, në resortin e aventurës, adrenalinës, shmëndurisë, shërbimit fantastik, por edhe aktiviteteve të jashtëzakonshme, mund të keni mundësi që çift të shkoni atje nëse fitoni në një nga lojrat tona. Faleminderit Equos Resort, faleminderit gjithë stafit atje, Kapital vjen në fundjavë. Që që bëhoni gati për një festë të çmendur. Dua të falenderoj shtëpinë botuese Pegi, librat janë këtu. Loreta, faleminderit që gjithë sezonit keni qenë me mua, ty e gjithë stafit të shtëpisë botuese Pegi. Faleminderit Eri, Lajoja Tiran kupon 2000 lekë. Faleminderit Bora Dental Studio 5000 lekë, 50000 lekë të vjetra, shërbim dental për të gjithë ju që keni nevojë me siguri për të pasur një buzëqeshje fantastike. Telefonata është gati. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Me se ju gjithëm. Me kë po flas, më në fund po të gjoj zonjën, me kë po flas. Me se të gjitha flasë me mimozën nga plazhi Durrës. A, mimoza, të lutem, ule pak zërin e televizorit dhe më dëgjoj vetëm nga telefoni. Mimoza, kemi për ty lojën me filmat shqiptar, ti do shohësh tre sekuenca filmike, lojën me fjalë, personazhin enigmatik dhe atë të melodisë transformuar. Me çfarë do të luajmë? Dua të luaj me... Me fjalët? Me fjalët. Hajde me fjalët. Na kanë sjedhur një poç të madhë. Do të luaj me fjalët për 10 sekonda. Do të kesh grafikën gati. Dua vetëm 7 fjalë që nisin me shi si shiu. 3, 2, 1, jepi! Shi, shikoj. Shkoj. Shi. Të gjo, thuaj asaj gocës aty mos të ngatroj. Si e ka emrin ajo goca? Rajmonda më ngatroj. O Rajmonda, të lutem mos fol fare Rajmonda se të griva. Ashtu, e gjen vet ajo. 3, 2, 1, hajde! Si, si gjep, shtim, shikoj? Po. Si, shtiv, shikoj, shijoj. Shtiza është fantastike fare, shtizën e ke gati me shi. Të përshëndes, falinderit shumë, gjithë të mirat. Më përqeni shumë kur bëni aq lëmsh dhe e besoni. Ore Erman, me shi jam, shtiza. Ore jam në regull, shtiza. Vazhdojnë zonja, por s'ka faj. Mos dëgjoni sugjerimet, mendohet se ju ndimojnë, por kemi kuptuar në këtë sezon që ju kanë gatruar më shumë. Tre filmat shqiptarja në ekran, i shojmë tani, i jepi regjia. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Ku je, ku je, ku je tani? Ku ishe ti? Dhe ju marë nga Vlora. Nga Vlora, motra, si je? Shumë vapë. Të lutë mule pak zërin e televizorit. Jo, kam ti me vjerë këtu, pra ndaj. A, shtot vjera, si fletë këtë djali kështu me nusën time? E, apo ja? Anset, meshme, në basë programit tëndë. Vjerën tënde puthe fort, ma thuaj pak se ka emrin zonja? Mira. Zonja Mira të puth fort. Njëre unë të puth, je i mbeku lushët. Po ti je dashuri më vetët, që bëhet në Vlorë, si situata atje? Protesta. Vazhdojmë protestat për muzikën, në? Po. Në fakt ju jeni pro apo kundër muzikës? Pra ti ke qef pushime me muzikë apo pa muzikë? Hajde mos më qesh mua, thua i jasaj vjerës, me muzik apo pa muzik? Me muzik. Me muzik. Me muzik. Lokale dhe bare të hapura. Dë gjo këtu. Më të gjo këtu po të them, kisha Aurela Gacen para disa ditve, nuk e di nëse në ndoqe, kanë zjerë këngën Qupa nga Vlora dhe ka një dedikim për ju. Tani a do fitojmë apo jo, kjo varet në dorën të ndë, me qa do të luaj motra? Juve keni... Kemi pasur një personazh, nuk e di ashma akoma... Ja të shojmë pak, ajde për Qupën nga Vlora, të shojmë pak vla personazhin, është një personazh i ri.
Ja ta shohim full screen, asje është kjo regjia, kur do regjia është fantastike fare. Kush është? Ka qenë një më përpara, se ka disa ditë që ju nuk jepni telefonata. Po, nëse ka qenë më përpara, i bie që është gjetur. A... Për kë e kishe ti, ma thuaj pak që të kujtoj me dhomë tani. Celentano. Për Celentano, në fakt të gjeti një zotrin nga Tirana. Por, personazhi në ekran, po ta shohësh me vëmendje, është italiane, është shumë e famshme, madje unë e kisha në emision. Gjuzi Ferreri. Yeah! Duke më djekë të ta, Ermal tha, jo vetëm vjera tha, po dhe unë të kam djekur, një nga intervistat e mija më të bukra me Gjuzi Ferrerin. Tani, si do e zidhim të halë, do na vish në Tirana, po si? Nuk e di, do ta shikoj. O vla, dëgjoj në nën këtu. O nëna. Është Abxhani dhe këto ditë është për të lindur. O, të keqen, e kemi çun apo goc? Djal. Djal, normale nga Vlora, tha vla, djal. Arti mbarë fëmija, ndërko, po ju japë një kupon për të Ekus Resort, ju ndoshta dhëndri djali, kush të doj, kur të vinë në Tiranë, do të shkoj çift tek Ekus Resort. Përshëndetje, gjithë të mirat. Edhe arti mbar djali, një princ në familjen tuaj, e merë vjera tha telefonin, o Ermal Peçi, mos e zgjatë shumë po të them. Alo, përshëndetje. Alo? Eko. Jemi në studio, ule pak zërin e televizorit. Ja, iku. Regjia do t'ju vi aty tani me një energji vlore vla e të gjeni vënd të futeni, po të shojmë pak personajin e rrisë, Gjuzi Ferreri sa po u gjetë, po ne kemi gjithmonë një plan B. Dhe plani B është personajin ri në ekran, që mësoni bobo e kapë mater malin, stasera faqo il bravo, sot do bëjmë imbar, po s'ka shanse. E shojmë pak të plot, është një nga personajet më të përfolur në rjetë. Për shkak të një çështje shumë botërore, tani më një siklet i saj personal është kthyer në një fenomen botëror. Kaq mund të them për momentin. Është ai çasti kur ti Marsin e dëgjon non-stop, edhe atyre kur nuk do ta dëgjosh dhe kur të duhet nuk flet, por sapo më tha që telefonata është gati. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Ermal. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. A mundet me urdhrin tënd ti janë zi pak jetën operatorit që kam përbal? A mundet me urdrin tëmë, ti janë zi pak jetën operatorit? Ja. Tani jemi në atë misionin që unë kam qef shumë, vetëm sa të sistemojë mund, të lutem shumë, ule pak zërin e televizorit, se e dëgjoj Ermal Peçin disa herë. Si e me shëndet? Për firma të lotë. Me shëndet njërësie, po mirë, mosë me ullaj të ullë e zërin. E me mirë thot Ermali, ullë e zërin dhe ti tani. Ja se kam ditë, këmë prende, po e apë kjo. Sa vjetë është mbesa? 7 vjetë e gjithë. Oke, edhe 100, edhe 100. I kemi filmat, do t'i shosh edhe njëra, apo i ke? Po, vere dhe njërë, po. Po ta dhe me ta pa tjetër, hajde vere regjia, hajde vere shpejt. Gjithë gjova një brigada e gjirokastrës, po nuk e di. Më thua e dashur? Po, themë që e para mund t'jitë një safiri paftuar, e dyta mund t'jitë përse bjenë këto daue, dhe treta dhe mund t'jitë besa e kuqe. Besa e kuqe. Je sigurt? A je sigurt? Po, të si, me 90%, me 90% jo, po. Tani ku jeton ti? Korç. Në Korç, tani. I kam thënë ABC-s, do duhet të japim durat në një shtëpi në Korç, se nuk ka që të bëjmë. Filmi i parë, që po e nisun, po, nuk e dinë është në radhë televizive, mysafiri, vim pa këtu, faleminderit. Po, mysafiri. Bravo. Besa e kuqe, përse bie kjo daule? Për ty, po them po njësoj, përvec se komplimente, kur të bjeri rruga në Tiran,
Do hash një drek ose një dark të shijshme tek lojëra Tiranë. Të përshëndes, faleminderit shumë për telefonatën. Faleminderit, gjithë të mirat. Jemi pak në siklet, me thënë të drejtën, se kemi aq shumë telefonues nga rrethet, saqë e vetmja gjë që mund të themi është kur fitojnë, kur t'i biri rruga në Tiranë, të merrni një nga dhuratat. Unë jam shumë i lumtur që gjeografia e programit tim është e jashtëzakonshme. E fundit. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi, me kë po flas? Ardiani nga Tirana. O Ardian, si je mo? Mirë, po ju. Me shëndet. Mirë. A ke gjetur ndonjë gocë të mirë për pushime apo beqo? Jo, se jam i martuar. I martuar, po mimo edhe po t'jesh i martuar e gjej një gocë për pushime. Po, po. I thua, nuse më falë një 3 muaj kam ca pushime dhe pas sa i rikthehesh në familja. Po, po. Bëj shaka se njerëzit e marrin shumë seriozisht. Me qa dhe t'luajm, shpirë shpejt? Me fjalët, me personazhin? Me filma shqiptar? Filma t'u zbuluan, sa po i zbuloj zonja nga Korça, e provoj me fjalët. Po. Hajde që të qojmë edhe un pak, Valti, televizim, regjia, a mojër malë që na bërë se këshu është kuri. Kur nuk rinë në një vënd, ja të marim fjallet shpet e shpet për zotrin e martuar që e ka mëndja ta gjej një qup në plash, për 10 sekonda dua 7 fjallë që nisin me tesi të psia e famshme shqiptare. 3, 2, 1, pat fat! Tenxere, kapak. Vrapoj, qa thot kjo? Tenxere? Tenxere... Ja, përshëndetje gjithë të mirat, mos u mërzit, do të takohemi nesër në një tjetër transmitim të drejt për drejt, kemi dy mikesha, dy super artiste, Era Rusi dhe Fatmira Breçani nesër në program, do të jemi po ashtu edhe me lojërat në orën 16 në ABC e pasdites, kalofshi bukur.